Mira, fokusohemi tani në të tjera zhvillime, kemi lidhjen me kolegun Sokol Dema, të tjera detaje rreth arrestimit të Kastriot Palushit pas ditën e 23 qershorit nga efektivët e agjencisë mbikëqyrjes policore. Përshëndetje Sokol, cilat janë informacionet e fundit që vinë në lidhje me arrestimin e efektivit të policisë? Po, Nertil, përshëndetje. Në fakt, ka qenë një arrestim i cili është kryer pra në orët e pasdites së djeshme nga ana e agjencisë mbikëqyrjes policore. Bëhet fjalë për një agent krimësh pra të komisariatit nr. 4, i cili me sa duket është në akuzë për korrupsion dhe po ashtu edhe për shpërdorim të tyre. Bëhet fjalë pikërisht për Kastriot Palushin, i cili në fakt ka patur në ditët e fundit një denoncim në duar, i cili me sa duket ka shkuar në vim si keq dhe derisa ka detyruar për të organizuar një operacion nga ana e AMP-s për arrestimin e tij. Por çfarë ka ndodhur? Në fakt ka qenë një rishfet për rreth 50.000 lekë të reja të cilat janë marrë nga ana e Palushit dhe arrestimi është kryer në flagrancë. Bëhet fjalë për një konflikt që ka ndodhur fillimisht midis dy personave në zonën e Freskut këtu në kryeqytet. Dhe në fakt nuk është se kemi të bëjmë një konflikt të madh midis të dyve, por ka patur ofendime dhe sharje midis njëri tjetrit. Njëri prej tyre është paraqitur pranë komisariatit nr. 4 për të kryer një denoncim pra kundrejt tjetrit për veprën penale të Kanosjes. Një ditë më vonë, me sa duket, është penduar për denoncimin e bërë, pasi ka gjetur mirëkuptimin pra me personin tjetër që ishte konfliktuar për shkak se gjatë bisedave kishin kuptuar se ishin njerëz të afërt. Dhe në këtë mënyrë ishte drejtuar komisariatit nr. 4 duke takuar kështu pra agentin Palushi për të tërhequr denoncimin. Megjithatë, ky fundit i kishte thënë se nuk mund të kryej pra në këtë fazë tërheqja e denoncimit, pasi personin tjetër me të cilin kishte patur pra konflikt e kishte shpallur në kërkim dhe pa diskutim në kushtet të tilla nuk mund të bënte një tërheqje të denoncimit. Por në bisedë sipër pra, Palushi i ka thënë që mund të zgjidhte në një tjetër mënyrë, duke lënë të nënkuptohet se përmes rishfetit mund të zgjidhej një situatë e tillë. Duke kuptuar se kemi të bëjmë pra me një tentativë të efektivit të policisë për të kërkuar rishfet, dy personat pra të përfshirë në konflikt që gjetën edhe gjuhën e përbashkët, ju drejtuan AMP-s në kryeqytet ku edhe bën një kallëzim të përbashkët kundrejt efektivit të policisë. Në kushtet e tilla kanë qenë agentët e AMP-s të cilët kanë organizuar një simulim pra për një takim mes efektivit të policisë 38 vjeçarit dhe dy personave pra të përfshirë në konflikt, ku pa diskutim, gjatë diskutimeve dhe bisedave që kanë patur, ai u ka kërkuar shumën prej 50.000 lekë në mënyrë që situata të rregullohej dhe praktikisht denoncimi të hiqej. Por gjithçka ka qenë planifikuar, agentët e AMP-s kanë vëzhguar çdo gjë me pajisjet të përgjimit dhe menjëherë pra është ndërhyr për të bërë të mundur arrestimin e këtij të fundit, por edhe gjetjen e parave pra të cilat ishin dhënë si formë simuluar nga ana e qytetarëve, 50.000 lekë të reja duke e arrestuar në këtë mënyrë. Faleminderit Sokol për këto informacione, do të jemi sërish me ju në tjera lidhje të drejtë për drejta.